Tani janë bërë, dikur thua gjithë populli ushtar, tani janë bërë gjithë populli artist. Okej, s'ka zhët të kejtë, nuk ka bërë. Po në fakt, qa duhet ketë, të më thënë, një qunë i ri, një gocë e re, për të komplektuar për qënë artist? Se tani, roft aji, si qëhet aje tjunë, qëhet aje gjithë? Aje mrokla? Si i bërë? E para njërë duhet të kenë të lindur talentin. Të kenë ditë shka të veçan. Sepse për të bërë i përgjithshëm si gjithë tjere... Bëhet, bëhet, nuk... Bile, kur thonë të bënë kompjuter i vetë. Dhe, por, e mira ajo është, ta kesh të lindur talentin, pasaj puna gjatë rrugës që... Dhe duhet të drejtojnë të njerëzit e dur, të producentit që duhet, të gjabi dumë. I e për të punë, se për të punë. Sa për të bërë. E ka shumë, ka shumë, ka shumë. Ndikon muzika në humorin tëndë, dhe më thanë, vete që jam në qikëshu si dramatike në kuptimin e kyre muzikrave, me oi. Ta. Po ti nuk jetë natyre t'ilë. Ti nuk jetë natyre t'ilë, majsa. Nuk jam, nuk jam. Ja, se njeri u i mirë një jetë në mëgjesë. Mendoj pozitivisht, por ajo gjëja nuk e di, është e lindur, është në shpirt, në gjak, e futur edhe një pasere më vjenë. Në qarë. Ka, zakonisht në bërto performancat live, ku do qiftohen këto artistët, me rakosen pak që performancat të dalin mire, e kanin që këtë dani. Te ty ka ndodhur për shumë që edhe më për para, kur nuk ka patur celular, në performancë të shkoj keq, që imaginu të ishe filmur, ajo, pupu, po të kështë në nam. Se ndodhi, në? Êshtë të vështirë tani që të gjithë të filmojnë të... Tani është shumë, të dëderuhe, është kanë gjitha anët. Rjetet sociale, dhe sigurisht që ti nuk je njësoj gjithmonë. Në njëherë që nuk të përqenë. Që njëri janë në fundë fundit. Po. Gëdhjet, varet si të djetë njëri jo. Një ashtë koncertet, përshë i kemi me grupin tonë, me bendin, si që kryoj Amurella. Po, ka të djetën. Të sajën. Dhe ata e dinë si merë frym, janë të kreativë, janë një program, ajo është gjemë e bukur shumë. E, i kapë, dhe është kosta e madhe, me ty e mund përshë. Që që, okej, s'ka gjë. Ka ndodhur, dhe përshë. Njësit që i ka ndodhur, normal që ka ndodhur. Ka ndodhur. Sot, në fakt, në kohë që në jetojmë, si e blerëson të tregun muzikor? Se më përpara, ishit me kokra, me thonë drejten. Me kokra më lidhë. Alto, po edhe sot, po ta mendosh, me kokra jam bra. Pa mërësit se ka... Jem ka qam, me... Ka qam, me... Qasë një gjëmë, me hapa të Instagramit. Shkonsum që... Ikën shdo ditë. Mbuloj njëri tjedrin, shdo ditë. Êshtë konsum. Nuk është gjë që mbetet. Be qa me qepë, janë dhe si pa kuptimi zemra, se që kanë të këshu? Po është shqie tjetër, është pres tjetër. Është shqie pa kuptim? Po edukohen me një loj muzike tjetër, rymat të nëkyshme që janë të... Te populloria janë lëshu i herë, mo, me kuqërën e matë, pa diskutim, kush ditë hapi gojën, i bëjnë këngë. Pa hajtë shqyre, kuptojnë që tradicionalja është ajo që nuk umbet pur, blera. Me ty jam unë dakor, pa si trek muzikor, ka që para ka këtu? Pa. Doan, marë 5 lekun, 5 leka i, 5 lek ti... Pra, së ngellë, më këpton? Kjo është që problem, me thonë drejten, në bëjo. Normal që së ngellë, por prapë... Por të bështon pas taj këto tekstet... Të vëvullon. E qartë. Publiku është aji që të... E qartë. E këton. Edhe të ndjek ose jo. Ti ke dëgjuar besoj këto këngë të reja që dalin... Kasur, që hapë. Sida, si pas te është, ti ka tekstin më nga të tekstet pa kuptin fare. Për shantë sa këshu. Po ka plot. Në një të ke fiksuar të që e thua me shpoti kur i me onë rejtën. Po ajo qishtë ajo me atë të mojë. Qishtë me atë lafë ajo. Po ku i ka gjithur atë lafën. Tani... Kujtor një tekst su se... Usa kisha dje, që po kujtoja, pa fund. Pa fund. Uaa. Tani s'po më vjen do një. S'po vjen. Ka plot. Edi, nëse do ishe në tarë, që do ishe? Qarë do isha? Qarë do isha? Unë kam punuar dhe mësuse, në fakt. E di? Do kësha me dur mësuse, por gjatë rrugës... Pas presojt kështë e njerë patet, të të. Nuk do kësha. Gjatë rrugës shofë që kam pasion arkitektur. Arkitektur? Po. Një studio këshu? Jam me apasionuar më... Nga të arkitektet që i paj... Nga redimet, të kësha. Pra, të më tonë, nëse unë merë një shpjere... Do isha shkëllqyër. Po pëse nuk e bënë? Po,
Apo do. Këta kimi lloj-lloj njerëzish. Jo më jo, po shto. Ku ke gushti më motër? Ti maksimumi të tormull ke për të gusht? Ti s'ke fare. Paktën shqyqyr të shep. Shqyqyr publikut ka parë që atëherë që dhe tani. Kështu që e din të gjithë që ti nuk ke gusht. Cila është një anë e Edit që njerëzit afër me njohin, pa? Po publiku nuk e njeh. Kurioze, si ke nervat Eli? Kur të ndizet lampat, ikën truri, 30 sekonda, besoj 30 sekonda. Jam, okej. Okay. Bish. Vizualisht. Jam në vizualisht, po. Duke me e but, të jam e but. Ja, yeah, natyr. Jam në ekstrem kur më... Sa e një pikë që... 30 sekonda. Që nuk mban më, do më thënë, durimi im është pa kufi, pa kufi. E di. Por arritja i limiti i gjithë kufive... A, ty... Unë jam katastrofë. Në në zezë. Por jo... katastrofë në kuptimin që... Mos për ditë për para. Gjikën, po, unë e ndje dhe vetë që... E të prëmë. Por nuk fola, jo, nuk e të prëmë, por nuk fola e ke keshë punë më. Në shofë se... Ru, po, e... Por nuk fola... Po folë shumë keq puna. Po folë zbrazesh, si më thonë në mënyrë. Po nuk fola, nuk ka këtë mënyrë. Po mbledh energjinë. Wow. Se imagjino nesër, po përpiqem ta përfituroj, po se ashtu do.